Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nuk duhet i konsumoni kurrë këto 5 ushqime nëse vuani nga gjendra tiroide. Kujdesi mjekësor i dur dhe në kohë i tiroides është çelësi i një trajtimi më të suksesshëm të saj. Ashtu si dieta që luan një rol të rëndësishëm në funksionin e gjendrave tiroide, është jetike dhe shmangja ushqimeve të caktuara nëse vuani nga këto sëmundje. I njëjti të trajtim gjithashtu varion edhe për problematikën e shëndetit tuaj. Prandaj, në rast se doni të keni një shëndet më të mirë të saj, duhet të bazoheni edhe të dieta ekuilibruar dhe mbajtja nën kontrol në mbikëqyrjen e një mjeku. Tiroidja është një funksion jetësor, është jetike dhe më shmangin e shumë problemeve të caktuara, prandaj për ta mbajtur atë në një vlera optimale, këshillohet të tregoheni të kujdesshëm me gjendjen e saj. Këto janë ushqimet që nuk duhet i konsumoni në rast se vuani nga tiroidja dhe jo vetëm. Sheqeri. Karbohidratet, sidomos sheqeri, janë të dëmshme sepse çrregullojnë nivelin e sheqerit në gjak. Kjo duhet të shmanget në rast se vuani nga sëmundjet autoimunitare, siç janë edhe tiroidet. Po ashtu ushqimet me sheqer ndikojnë në funksionin e pankreasit, gjë që çon në rezistencën e insulinës. Si pasojë dëmton tiroidet dhe gjithashtu ul nivelin e hormoneve të tiroides. Kafeja është një tjetër produkt i cili ndikon negativisht në çështjen tuaj. Njerëzit të cilët tashmë janë duke vuajtur nga tiroidet, duhet të kenë një kujdes të veçantë me konsumin e kafes. Nëse konsumi i kafes në sasi të moderuar është i mirë, në këto raste ajo nuk e dëmton tiroidet. Por nëse konsumi i kafes është tepër i lartë, kafeja rrezikon funksionin e gjendrës së veshkave. Konsumi i kafes stimulon sekretimin e hormoneve dhe gjithashtu mund të krijojë probleme shëndetësore të veshkave tuaja, duke rritur edhe përkeqësimin e gjendjes suaj imunitare. Ushqimet e skuqura gjithashtu luajnë një rol negativ në shëndetin tuaj të tiroides, duke ndikuar kështu në përkeqësimin e gjendjeve tuaja shëndetësore dhe rritjen e komplikacioneve të mëdha të trupit tuaj. Prandaj, her pas here fokusohuni tek një ushqyerje e shëndetshme me bazë ushqime të duhura, të cilat ndihmojnë edhe në funksionin e duhur të shëndetit të mëlçisë. Ushqyerja e skuqur mund të ndikojë gjithashtu edhe në shëndetin e tiroides. Këto ushqime ndryjnë në efektet mjekësore dhe ndikojnë negativisht në sekretimin e hormoneve të tiroideve në tru. Glutaina gjithashtu mund jetë një produkt i cili ndikon përkeq në gjendjen e tuaj të tiroides. Ushqimet të cilat përmbajnë gluten janë një kërcinim i madh për tiroiden, për shkak të glidainës, një proteinë në trupin e njeriu që trajtohet si trupi huaj. Gjendrat e tiroideve prodhojnë enzima që janë të ngjashme me të dhe kështu konsumi i saj mund të ndikojë në çështjen tuaj të tiroides dhe jo vetëm. Soja është një tjetër produkt ushqimor i cili ndikon negativisht në çështjen tuaj të tiroides. Konsumi i sojës lejohet në sasi të moderuar, sepse ndryn në përthithjen e hormoneve sintetike në trup. Rekomandohet që pasi të keni marrë mjekime për tiroiden, duhet të prisni 4 orë për para se të konsumoni sojen, kështu i jepni mjaftueshëm kohë trupit të përpunojë kështu substancat në vetë dhe të ofrojë një mbrojtje më të mirë për shëndetin e tiroides. Por përveç ushqimeve që ndikojnë negativisht, ka dhe ushqime të cilat i ofrojnë përfitime maksimale shëndetit tuaj të tiroides. Ekspertët e fushës të shëndetit rekomandojnë disa ushqime më të mira për funksionin e tiroides, sipas ekspertëve të HealthLine. Produktet e detit. Peshku, gocat e detit, kargalecat janë burimet shumë të mira të jodit. Ju keni nevojë për jod për një tiroide të mjaftueshme, megjithatë duhet të shmangni edhe ushqime të pasur me shumë jod, siç janë algat e detit. Në dietën tuaj mund të përfshini edhe frutat e thata. Fistikët, bajamet dhe farat e kungullit janë burime mjaft të mira të hekurit. Arat e ndihmojnë tiroiden në dy mënyra. Nuk janë vetëm një burim i mirë i hekurit, por janë gjithashtu të pasura me selen, një mineral që ndihmon tiroiden. Për më tepër, një grush në ditë nga këto fruta të thata do të merrni dozën e nevojshme të selenit në dietën tuaj. Ushqimet jeshile gjithashtu janë shumë të vlefshme për shëndetin tuaj të tiroides dhe ekspertët rekomandojnë konsumin e tyre. Spinaqi, sallata me perime të tjera jeshile janë burime shumë të mira të
magnezit, një mineral që luan një rol të rëndësishëm edhe në organizmin tuaj dhe jo vetëm. Lodhja, ngërçet muskulare dhe ndryshimet e rrahjes të zemrës mund të jenë si shkaqe të mungesës së këtij minerali shumë të rëndësishëm për punën e shëndetit tuaj. Kripa. Tiroidja ka nevojë për jod që të funksionojë si duhet. Shumë njerëz e marrin këtë element nga dieta, zakonisht nëpërmjet peshkut dhe produkteve të bulmetit. Sigurohuni të përdorni kripë të ionizuar në shtëpi. Mund ta kuptoni atë nga etiketa e ushqimit tuaj. Tiroidja ka nevojë për jod që të funksionojë. Ushqimet jeshile gjithashtu janë shumë të rëndësishme. Ato mund të ndihmojnë në përmirësimin e gjendjes suaj të tiroides dhe të ndihmojnë gjithashtu edhe në rregullimin më të mirë të funksioneve të saj. Luhatjet emocionale, lodhja dhe irritime tregojnë për probleme me tiroide. Tiroidja rregullon në mënyrë çlirimin e hormoneve dhe rregullon metabolizmin. Sipas të dhënave, një nga problemet më të shpeshta që haset në gjendër është edhe hipotiroidizmi. Ky problem ka të bëjë me funksionin e mangët të tiroides. Hipotiroidizmi manifestohet me lodhje ekstreme, depresion, harres dhe probleme të tjera të shëndetit. Ajo rrit rrezikun e sëmundjeve të zemrës, diabetit dhe dhoje të tjera të shëndetit. Ekspertët rekomandojnë në trajtimin e këtij problemi nëpërmjet ndryshimeve të regjimit tuaj ushqimor. Brokoli, spinaqi, lakrat e vogla janë të shkëlqyera për organizmin, por nëse e teproni me to, atëherë problemet e hipotiroidizmit do të përkeqësohen. Këto perime përmbajnë disa substanca të cilat janë tepër aktive dhe gjithashtu ushqimet janë të mira për shëndetin tuaj. Ëmbëlsirat duhet të evitohen nga dieta juaj. Akulloret, keku, biskotat dhe të tjera si këto janë padyshim të shijshme, por plot me sheqer. Ato nxisin inflamacionin dhe përhapin gjithashtu edhe përkeqësimin e sëmundjes suaj. Nëse inflamacioni është i pranishëm në trup, ai dobëson imunitetin dhe pengon që të luftojë edhe sëmundjet e tiroides. Jodi i tepërt e dëmton tiroiden dhe ju bën që të ndiheni më të plogësh. Edhe në rastin e jodit, ruajtja e ekuilibrave është më së domosdoshme. Jodi gjendet kryesisht te ushqimet e kripura dhe tek peshqit, madje edhe te suplementet. Prandaj tregohuni të kujdesshëm dhe merrni atë gjithmonë në mbikëqyrjen e një eksperti për të mbajtur gjendrën tuaj tiroide nën kontroll. Gjendra tiroide është shumë e rëndësishme dhe ndodhet në fund të qafës. Ajo prodhon hormone të rëndësishme për sistemin tuaj imunitar, për trupin, duke përfshirë edhe hormone që kontrollojnë metabolizmin, një proces në të cilin ushqimi që merre në trup shndrohet në energji. Nëse vuani nga sëmundja tiroides, është pikërisht kjo sepse prodhon shumë ose pak nga këto hormone. Ekzistojnë edhe disa lloje të tiroides, si hipotiroidizmi, hipertiroidizmi, tiroiditi dhe tiroiditi Hashimoto. Të gjitha këto mund të shkaktohen nga një sër gjëra si mungesa jodit ose dhe gjenetika. Holly Hembery vëren se gjendja më e zakonshme është një gjendur tiroide jo aktive ose hipotiroidizmi. Është rëndësishme që her pas here të bëni analizat e duhura dhe konsultat e duhura me mjekun tuaj, jo vetëm në rastin e tiroides, por edhe në çdo problem të mundshëm që mund të keni. Hipotiroidizmi, një tiroide jo aktive, nuk mund të kurohet, por vetëm mund të mbahet nën kontroll. Megjithatë, ka disa ushqime të mira për tiroiden që mund të ndihmojnë për ta mbajtur atë nën kontroll derisa të keni lehtësime të duhura. Tiroidja është një gjendër në formën e fluturës në qafë që kontrollon aktivitetin metabolik duke prodhuar hormone që rregullojnë rrahjet e zemrës ose djegin kalorit, citojnë ekspertët e Healthline. Tiroidet jo aktive nuk prodhojnë mjaftueshëm nga këto hormone, duke u shkaktuar kështu edhe ndjesi lodhje, plogështi, stres e të tjera, që ndikojnë për keq në gjendjen tuaj. Në listën e ushqimeve më të mira që mund të konsumoni nëse vuani nga hipotiroidizmi, përfshihet edhe salmoni. Disa studime sugjerojnë se shumica e njerëzve që vuajnë nga këto probleme mund të shtojnë salmonin pa frikë në dietën e tyre për të ndihmuar në çështjen e tiroides. Vëmendje, informacione në këtë video kanë në për qëllim që të plotësojnë. Të mos zëvendësoj në këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndërveprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.